Ndaqëm kështu dhe temperaturat dhe qyshe para lajmërume dhe më parë më artë në pjesën e parë të lasim për zgjedhjet në Amerikë. Edhe në një lidhje direkte fillimisht e kemi një shqiptar i cili jeton në New York edhe i cili pavarësisht që është gogja larë Kosovës, mundohet që të mbaj kulturën dhe gjithë qka tjetër shqipe të e pas parasysh që është pjesë e shoqatës shqiptarëve në New York edhe organizojnë shumë aktivitete për cilat me siguri i keni pa edhe në emisionin ton shpeshherë që i kemi promovu dhe ndërsa sot do të flasim për fitoren e Donald Trump si e pritën shqiptarët në New York atë dhe në një lidhje direkte është zotri Naser Nika. Zotri Naser, për juve mirë mbrëma. Gjithashtu dhe për juve mirë mëngjesi. Si jeni sot? Si ka qenë New Yorku sot? Po, sot ishte New Yorku duke me kishte një atmosferë ndryshe duke festuar ata simpatizuset e flakë të Donald Trumpit, do me thonë, ishte ditë e qetë, vetëm kishte festa, do me thonë, festë shto e kam fjallin nga simpatizuset në për, në për disa lagje. Po, si e pritën në New York në përgjithësi, sidomos shqiptarët në këtë rast, këtë triumf? Pa t'ju thëmë të drejten, është diçka për të habitur, se në flasë gjithmonë mendimin tem, nuk është pritë që shqiptarët të përkrajnë aqe shumë, duke parë se politika Trumpit është pro-serbe, nuk është në krahën e shqiptarëve dhe unë vetë jam i habitur pse shqiptarët aqe shumë e pritën të lumtur fitoren e tij, por si do qoftë është dëshira e çdo personit. Çka po flitet në radhë në këtë rast, çka po pritet me ardhjen e Donald Trump, çfarë ndryshime mbase mund të ketë në Amerikë? Por kjo ishte para 4 viteve dhe nuk po me diçka një ndryshim tjetër, për post që vetëm se shohim se ka orë një, nga ona ime mu të thëmë se ashtë një si diktator i cili nuk dëgjon administratin e ti, por ashtë vendimtar çdo gjë vjen me kokën e vetë, edhe nuk besojmë se do të ketë ndonjë farë ndryshimi, po si do të qoftë besoj prej kandidatit të tij, besoj ndoshta ka qenë më i mirë, e kam fjalën gjithmonë për ne që jeton këtu, kurse sa i përket për vendin nga ne vim, domethënë nuk do të ketë një politikë jo të mirë për shqiptarët. Po, Zotrika, përshëndetje edhe prej meje, jo marrë takto studi me Dilarën edhe këmë të i diskutu dhe maherët për këto zgjedhjet atje dhe e përmendë edhe ti, mund të themi është një befasi realisht për mbështetjen që ka pasur Trump kohëve të fundit edhe nga shqiptarët atje. Po, disha mjë pyte dhe juve si një qytetar që, po mendoj si një qytetar Amerikan, Trump e ka pasur gogja vështirë, realisht 4 vjetë më parë është, por gogja vështirë që Trump tjetë përsëri në kryu duke marë parasysh edhe pretendimet që janë bërë për mashtrim në zgjedhje. Edhe duat ju pyes lidhur me atë se pse ndodhe një gjë e tillë, pse ndodhe një përmbysje realisht me një rezultat. E dim që pati 292 vota të kolegjit elektoral realisht që ju atribuan Trumpit edhe një përmbysje e tillë rezultatit, pse ndodhe, zotin Naser? Po kjo ishte një gjë historike, sepse kjo ishte do me thonë një heran dhe kthej për së dyti dhe ato të cilët bojten atentat në teme, ate fitoj shumë do me thonë shumë simpatizus dhe ata ishin të vendosur që të dalin sa ma tepër dhe të përkrajnë dhe mund të thëmë për ne është një fatë në basi që fitoj, se sikur mos të fitote do të kishte besoj 90% trazira si që kishte 4 vite me parë, por kështu që me humbjen e demokratëve, siç dihet edhe në kohën kur humbi Hillary Clinton edhe në kohën kur humbi Al Gore që për pak vota 30-40 vota nuk pa trazira, por për fat të mirë jemi që ka fitu kë, se sikur mos të fitote, kë përsëri do të ishte do të thotë se nuk i kanë vjedh votat. Kurse tash që ka fituar nuk dëgjohet kur gjë, kurse Kamila e ka ulur fitoren. Nuk do të kishte problemje, por për fakt të mirë ka fitu, e kështu që ta shohim se çka do të bëjnë, por frika më e madhe për ne është se do të ndrojnë
politikën me Kosovën, por besoj që qeveria që është tash edhe që do të jetë e përqendrueme dhe do nuk do të pranojnë ato që ju ka ofruar para 4 vjetëve Granelli. Po, po Arta. Po, Liliana, më fal. Edhe që më pyet, përmendi pra edhe zotin Nasser, po ku është ju që bëri gabim realisht? Zotri Biden apo vënoj demokratët në këtë rast, ku bën gabimin e tyre që pastaj më ndodh kjo përmbysje dhe më dhan këtë hapësir realisht republikanëve për të qeverisur tutje. Por nuk është se ka bën diçka më mirë edhe kjo kur ishte para 4 vite, por këtu është një rotacion, dhe me thonë nuk është si në Balkan që tjetë një parti, 2-3 mandate, dherën 2 mandate, po por 3, rallë herë kanë arritur të kënë, kështu që kjo është, nuk është për të habitur, por mund të thëmë se Trump i fitoj bindshem arsio se nuk kishte kandidat. Në momentin kërë nominoj Bideni, Kamilën, mund të thëmë që 80% e kanë ditur që do të ketë një humbje katastrofale. Po, si duket në dallim nga disa vende të tjera, New Yorku ka qenë pak më neutral në këtë pjesë. Nuk është që ndoshta kanë dominu përkraja ndaj Trump. A qëndran ashtu? No, në New York është gjithmonë është blu, dhe me thonë në demokrat New York, Kalifornia, disa shtetet tjera, por ato të cilët kanë vendosur ka kënë Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, and Georgia. To ishin ato që shtetet kryesore dhe cilët ja dhajtën fitoren, dhe u shpallë shumë heret fitoria për Trumpin, jo si zgjati vitet e kohen para 4 viteve, që zgjati gojja disa ditë, kurse kështu mas 3-4 orëve që u myllën vendvotimet, dhe me thonë Trumpi e diti se fitoj dhe shpalli fitore. Po, në regull, sa i përket pjesës Amerikës o Arta, nëse nuk një të nëjtikin? Po, dhe shëme pjetë dhe diqka, zotin Nasser, sa i përket zotin Nasser, e për një diskutuam paka shumë e përmendë dhe ti, pse kini po ju, po mendoj Trump dhe i herën e kaluar e pati kundër kandidate Hillary Clinton edhe e mposhtë ato dhe përbët prapë dulme Kamala Harris në përmendoj kështu përbolje dhe prapë mundi. Po pse kjo përmendoj nështë a besoni që nëse i shkonë një kundër kandidat tjetër nga ana e demokratve dhe mund të kishim tjetër rezultat? E kësa rove nuk besoj se do të kishte fituar demokrati, ishin të gatshëm që t'ja japin republikanëve, t'ja japin Donald Trumpit, po si të qoftë Amerika nuk është ala në atë që ta ketë një president të femen. Po, e kuptoj. Mirë, Zotrinika, që i pret shqiptarët në këta 2 muaj që kanë bëjë deri në fund vitit, dhe pas parasysh që jemi drejt nëntorit, festeve dhe dim që ju, shoqata shqiptarëve në New York, shumë shpesh edhe organizoni ngjarje të ndryshme për të festuar edhe pavarësinë dhe shumë çka tjetër bëhen ato kalimet edhe shumë çka tjetër, organizime madhështore realisht, të e pas parasysh që New York është një qendër e shqiptarëve, ti themi kështu. Po, disa shoqata bëjnë organizimin, kuptohet, pavarësinë e Shqipërisë, kurse këtu do të kemi edhe pavarësinë që ka mose 4 vite që organizohet në Bashkinë e New Yorkut, 26 nëntor, kur kemi ftuar disa personalitetin nga vendlinja Kosova, Shqipëria dhe Mali i Zi nga Bion, e do tjetë një fest në Bashkinë e New Yorkut, kurse bazë vitit e ri, kuptohet, do të kemi, jemi duke punuar për pavarësinë e Kosovës, ku besoj nga ona ime, basi që kam mardhënje shumë të mira me republikanët të Staten Island, ndoshta do tjetë e mundshme që të kësa rral të afeston pavarësinë e Kosovës në Washington në shpit parë, lutin e kemi bërë ka disa muaj, por Kongres Vomenja cila për krahim, dhe me thonë ma ka përëmtuar që do të arrim të realizohem dhe të bëmë si që kemi bërë në Albani të festohëm pavarësinë e Kosovës në Parlamentin e Jokot, ashtu do të besoj që do të arrim qëllimin që të bëmë në shpit barë. Super, mirë shumë, falinderit shumë, sigurisht para këtë organizimeve kemi me të pas në një lidhje prap edhe me diskutu në detaje si qka këme pas edhe kush prej figurave publike nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Mali i Zi do t'jem pjesë e këtyre organizimeve madhështore që ju organizani. Shumë falinderit edhe njerë zotrinika për krejt kohen, për pas parasysh edhe është shumë vonë të kjo.
Ta që ka ndrua dhe ora. Përmendoj dhe juve që keni interes për gjendjen në Amerikë dhe sidomos për shqiptarët të cilët jetojnë këto. Kështu që ju përshëndes edhe juve një natë e bukur dhe ditë e bukur për ju e natë e bukur për mu. Faleminderit shumë, natën e mirë. Natën e mirë. Miro, arta ishe me zotrin Nika, që tash e sa kohë jeton në New York dhe që çdo herë mundohet